Kryetari i Aleancës për ardhëmërin e Kosovës Ramush Haradinaj e ka braktisur në mënyrë demonstrative mbledhjene Komisionit për punë të jashtme. Aj nuk ka mundur të duroj murat me hën kryetarin e Komisionit për përcaktimin e pikës kufitare me Malin teksa raportonte për demarkacionin me shtetin fëqinj. Para se të tensionohi, Haradina i disa her ka kërkuan nga kryetari Komisionit për pun të jashtë me Enver Hoxhaj që t'jam dërpriste fjalimin e mehës me arsuetim se nuk është precis dhe i qartë, rëndës dhe të rathare ka quajtur a i mehën, duke i përplasur edhe një harë që a i kishte me vete në fytyr, të koruptuar dhe të padishëm i ka quajtur lideri i AAK-s antarët e Komisionit. Pasi Haradina i lëshoj salën me ha vazhdoj me raportim, a i ka thënë se Kosova me dëshmit që ka nuk ka humbur as edhe një centimetër.